Flasim për sfidën Kuksi Partizani, do të shkojmë tani në lidhje Skype me futbolistin e Kuksit Edison Dreca. Edison, mirëmbrëma, faleminderit që pranove të ishe pjesë e Sport News sonte. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. U çlirua një qytet pas kësaj fitorie, po themi, ë? Kishit afro 2 vite që nuk e mposhtnit dot skuadrën e Partizanit. Çfarë do të thotë kjo fitore për Kuksin dhe sa pesh ka për sezonin e ekipit? Në fakt, për rëndësinë e ndeshës, dhe më thënë që ishte rëndësishme shumë fitoria, për pozitat që ishe. Besoj që puna u bë mjaft mirë dhe u arrit dhe fitore me interpretimin e ndeshës. Ne kemi vujt dhe ndaj Partizanit e kemi pasim një masës të zezë, pak, që e djetë ndeshën e dytë më duke të fazës që kemi fituar 2-1 në Lërë Borigi, dhe atë ndeshë kemi fituar në minutë 87 dhe 88, dhe më thënë kemi hasë probleme. Kishim tre ndeshje që kishim humbë nga 2-1, dhe besoj që ishte momentin e duhur ke fitore, që në oton të shumë. Edison, kishim kohë që nuk shihnim edhe këshu golash spektakolar, po themi merit edhe juaja për asistin. Në fakt, Gjelbrimi ka shënuar gola tillë, edhe Vjet ka shënuar një gol tillë kundër Eknatjes. I pëlqen bëj akrobacia atje dhe ndjen mirë që shënoj ato dhe uroj dhe shpresoj të shënoj edhe gola të tjerë, edhe më të bukur. Ndërsa nuk e kishim parë Kuksin kur në këto pozita, pra që lufton për mbijetesën, pse erdhi Kuksi në këtë pikë? Që ka objektiv të shpëtoj këtë sezon ndryshe nga vitet e kaluara që titulli ishte parsori dhe nëse nuk arritej titulli luftohej për Europën. Është vërtet, gjendje në pozita shumë vështira. Edhe pse pas fazës janarit, domethënë kemi bërë ndeshje të mira dhe kemi marrë pikë shumë, por prapë gjendemi në zonën e ftohtë. Kemi në ver, domethënë ka pas një ndryshim shumë pak detajesh, do besoj që ai ishte problemi jo kryesor. Besoj që tani jemi konsoliduar dhe këto ndeshje të fundit kemi bërë mjaft mirë. Besoj që do vazhdojmë në këtë rritën. Edison, por a është realisht në mbijetesa objektivi kryesor i Kuksit, sepse me dy fitore mund të luftoni dhe për Europën këtë sezon? Pra është një kampionat i çuditshëm? Me të vërtet është një kampionat i çuditshëm. Ne vjetë tek sezoni, do më thonë, në sezonin e vjeshëm dhe në këtë fazë të kampionatit e kemi qenë bukuria e gjithë kampionatit, ishim vend dytë. Dhe pas kësaj, do më thonë, po të jemi një kostisht në muaj, të më thënë, nga shkurti marsi, vazhdoj që na mori për poshtë, të më thënë, dhe ngjeremi pa Europë. Ndërsa si vjetë, është anasilta, të më thënë, kemi qenë shumë poshtë në ditje dhe besoj që kemi bërë mirë dhe uroj dhe shpresoj që të ndodhe anasilta e sezonit vjeshëm. Ne këto ndeshjet e fundit kemi bërë mirë dhe kemi marrë pikë, pak a shumë në gjitha ndeshjet dhe para disa neshës duhet me Tiranën dhe mundet me Tiranën, edhe ndeshën e fundit me të Rutën. Keni mposhtur rival të mdhej pra, në këtë pjesë të dytë të sezonit. Më falë, nuk të kuptova. Keni mposhtur kundërshtar të mdhej, emra të mdhej, Tirana, Partizani? Në fakt, gjitha ndeshët kemi bërë paraqitjet mira. Këtë e të preket, më thënë, edhe me të Rutën ne kemi bërë një paraqitjet mirë. Përsos, të më thonë, rezultatit që humbëm, ne kishë mundësi që të barazonim ndeshjen me penalti, goli që shënoi të Uta, gjitha kanë nxjerrë që ishte goli pa rregull, pa rëndësi ka që u quajti rregullt. Po ky është futbolli. Ne çka ka kalu do t'i lëmë pas shpine. Besoj që ka edhe 13 neshe, ne do bëjmë maksimumin. Ndeshjen e radhës e kemi me Laçin, dhe shpresoj të bëjmë maksimumin dhe dalim me pike të plota. Ne shohim vetëm ndeshjen e radhës. Objektivi kryesor joni është që të shpëtojmë sezonin, sepse Kuksi është në pozita të vështira dhe kjo është e pa faqme për ne. Pastaj, që do të na sjellë rruga, do t'i bëjmë izmetin, se jo. Ndërsa, keni një objektiv ju personal, jeni lakuar shpesh edhe në merkato? Jo, ndërsa, shpresoj dhe besoj të vazhdoj mirë të më tanë të shërbej ekipit këtu ku jam të Kuksi, të mbyllim sezonin
siç i ka hije, domethënë ekipit Kuksit, dhe pastaj në vazhdim në verë, mercatet verës, kismet i ri, fillim i ri. Pra mund largoheni këtë mercato verë nga Kuksi? Unë në fakt kontrat me Kuksin kam deri në 31 maj, domethënë në fund të sezonit. Unë edhe vjet isha, domethënë tek Partizani për Kupat e Europës, sepse isha në kontrat me Kuksin dhe i ka u huazim vetëm për Kupat e Europës. Dhe pastaj u ktheva prapë sepse isha në kontrat 2 vjeçare. Në 31 maj dal lojtari i lirë. Pastaj gjithçka ngjelet e hapur, domethënë qoftë ke Kuksi, qoftë te ekip tjetër, por nuk është se tani është të fokusuar vëmendja tek pjesa e kontratës time. Vëmendja kryesore është domethënë që të marrim pikat dhe të shpëtëm Kuksin dhe të ngrimi sa më lartë në tabelë. Pastaj, kur të mbaroj sezoni, fillojnë gjënat e reja, negociatat e reja. Në rregull, si gjithmonë, vetëm për çdo futbollist. Edison, unë të falenderoj për këtë lidhje Skype, sukseset më të ishme dhe shpresoj të shkoni te ai ekip që ju doni në merkaton e verës. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Mirë, ne do të shkëputemi për një ndërhyrje publicitare dhe do të rikthehemi përsëri në studio për të diskutuar për ndeshjen Kuksi Partizani dhe për sfidat e mbetura të A-Business Superiore.